Mirë se vini në shtëpinë tonë. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Ju urojmë një ditë sa më të këndshme dhe sa më të ëmbël. Sot jemi gjithë ëmbëlsi, sepse do të flasim për cheesecake. Në fakt jo ta mama, njeza të ëmbël edhe pak të kripur, se sheqeri pa krip nuk shkon, me të vërtetën. Duke qenë se edhe cheesecake-u i ka këto dy ndarje shijesh, megjithatë, ajo që vlen për të theksuar është që cheesecake-u njeza nuk u bëka me djathë. Po, me çfarë bëhet? Po ku diun vetë di që se bëhet me djathë? Me çfarë bëhet realisht? Domethënë, të gjitha janë nën produkte të qumshtit, të bulmetit, dhe në një farë mënyre janë lojere të ndryshme të djathrave. Sepse ne jemi mësuar që djath të quajmë atë djathin e fort, atë që presim me thikë, atë që presim me thikë. Por në një farë mënyre tek familja e djathit, e bulmetit, e kosit, e salcës së kosit, bëjnë pjesë edhe këto djathra që përdoren kryesisht për të bërë cheesecake-un. Normalisht janë djathra që nuk prodhohen në vendin tonë, por që mund t'i kombinojmë, ndoshta pse jo tek gjiza pa krip, mund t'jetë dhe një alternativë për të bërë cheesecake-un. Besohet në fakt, po, jam shumë dakord. Besohet në fakt sepse cheesecake-u është shpiku, le të themi 2000 vjet para Krishtit, është po aq i vjetër sa njerëzimi në Samos në Greqi, dhe besohet gjithashtu se i është dhënë atletëve në lojrat e para olimpike për t'u dhënë energji, duke qenë se dy elementet kryesorë që e përbëjnë atë është sheqeri dhe sodiumi, dhe për të thënë të vërtetën është pak kalorika njerëza. Në 100 gram ka 320 kalori, kështu që vendoseni vetë nëse ta konsumoni apo jo si një past vakti, pra si një lloj ëmbëlsire. Megjithatë, këto dhe tjera detaje ne i ndjekim gjithmonë në emisionin në shtëpinë tonë. Dhe sidomos në pjesën e parë të emisionit kur ne servirim historikun. Cheesecake-u është një ëmbëlsire përbërë nga një ose më shumë shtresa, ku ajo kryesore, shtresa më e trash, përbëhet nga një përzierje e djathit të butë të freskët, zakonisht krem djathi ose ricotta, vezë dhe sheqer. Ndërko, në shtresën kryesore me djath vendoset një shtres që përbëhet nga një kore ose bazë holl me biskota të thërmuara. Si që quhet edhe ndryshe torta e qumshtit, cheesecake-u zakonisht ëmbëlsohet me sheqer dhe mund të shoqërohet me fruta, arra, biskota, salcë frutash ose shurup çokolade. Cheesecake-u mund të përgatitet me shije nga më të ndryshmet, si lule shtrydhe, kunguj, çokoladë, gështenja ose me karamel. Cheesecake-u mendohet se është po aq i vjetër sa vetë djathi. Ka të dhëna se në lashtësi cheesecake-u mund të ketë qenë një gatim mjaft popullor në Greqi. Pikërisht në këtë shtet gjejmë edhe një libër që i përket shekullit të 5 të para Krishtit, mbi artin e prodhimit të djathrave, i shkruar nga një mjeke. Në këtë libër përmendet edhe cheesecake-u. Ky është edhe dokumenti më i vjetër që dëshmon për lashtësinë e këtij produkti. William Lawrence nga Chester i New Yorkut në vitin 1872, ndërsa kërkonte një mënyrë për të rikrijuar djathin e butë, rastësisht shpiku një mënyrë tjetër për të bërë një djath të papjekur dhe më kremoz, dhe ky është sot baza e cheesecake-ut. Në fakt jemi bindur që çdo gjë të shkojë shumë mirë, duke qenë se sot kemi të ftuar në studio Ruana Balillarin, e cila përveç se është një vajzë e re dhe e talentuar, e ka dhe trashëguar këtë si le të themi këtë pjesën e pasticerisë nga mami. Është ka qenë dhe vazhdon të jetë një nga pasticerët më të mira të Tiranës, apo? Po, e vërtet është një nga pasticerët më të mira edhe ka shumë pasion atë gjë që bën edhe ma ka trashëguar dhe mua. Pasionin e vet. Ja, ve sigurt se Roana i kombinon shumë mirë tani ato pjatat, ato recetat e mamit të ëmblet, sigurisht duke i modernizuar pak a shumë, se të shoj që je vajzë trendy, më pëlqen shumë luku. Flokët edhe piercing, e ke shumë të bukur. Flokët ishte më mirë ti kishte lëshuar, megjithatë edhe kështu dukesh okay. E di, po duke qenë se erdha këtu për të gatuar, mendova që do ishte më mirë të tregoja pak estetik prandaj. Ëmbëlsira juaj e preferuar, kush është? Ëmbëlsira ime e preferuar, në fakt, nga ato që bën mami, janë tartalitat me fruta. Janë në ëmbëlsirat e mia, po, janë tartat me fruta, janë në ëmbëlsirat e mia të preferuar që kur jam qenë 6 vjeç. Ajo ishte ndoshta arsyeja që unë pse fillova të bëja ëmbëlsira. Shumë bukur. Prej sa vitesh ke që merresh seriozisht me pjesën e ëmbëlsirave?
që kur isha e vogël, në fakt mami më aktivizonte, më merrte atje ku punonte vetë dhe më jepte një pagesë shumë të vogël që unë ta ndihmoja. Stimulonte. Më stimulonte, po. Në çuditshme si e ka qenë elegante. Përderisa ke filluar që kur ke qenë e vogël. Po, është mësuar organizmi me ëmbëlsirë, a? Është mësuar, ka krijuar imunitet. Jo, përveç kësaj, mami na ka mësuar edhe shumë receta që janë të shëndetshme, po. Kjo vlen për të theksuar. Mirë, sa i shëndetshëm është cheesecake-u? Është i shëndetshëm si cheesecake, në qoftë se ti bën diku tek 10 kilometra vrapa si ke ngrënë të copa cheesecake, po është më shëndetshëm. Rëndësi ka që marrim një shije shumë të mirë. Ne kemi shtruar disa nga përbërësit e cheesecake-ut. Ne themi kemi shtruar bazën në tryezë për të realizuar recetën e parë, e cila do të kaloj në pjekje. Në pjekje. Ndërkohë ne më pas do të bëjmë edhe cheesecake, të cilët janë që bëjnë me njëherë, mjafton të mpiksen pak edhe i servirim direkt. Themi përbërësit së bashku, ke biskota, ato biskota që i gjem në treg që pas viteve 90, e din vetë ato që në ndjekin, mos përmëndim emra, aha. Është biskota dhe gjalpë që është përbërja për pjesën e biskotës poshtë, pasaj përbërja e kremit është djathë salskosi, vezë, sheqerë dhe pak mjellë. Mjellin tani unë nuk para e kam parë në masën e cheesecake-ut, pjesës kremoze. Qëfar efekti i jep mjellin? Se do hedhë shumë pak nga shtasia që keni vendosit. Po, do hedhë shumë pak duke qënë sa jo është me pjekje dhe ka vesë. Mjellin është për ta mbledhur. Për ta mbledhur, për ta lidhur. Në fakt, për njëri ndoshta që nuk merë vesh nga mbëlsira dhe po të më thoje mua, bëj një mbëlsir me këto përbërës, nuk do dhja të kombinoja do dhe njëzat. Më duket shumë të çuditshme për të qenë një mbëlsir. Është e vërtet që duhet një lloj, duhet ta mësosh si recetë patjetër për ta kombinuar? Duhet të mësosh thjesht radhën e ingredientëve, sepse nuk ka asgjë, kjo është shumë e thjeshtë si recetë. Mirë, jam shumë kurioz ta di se si do të procedosh. Fillojmë? Fillojmë. Tani, jemi në kushinë, jemi tre veta, kur bëhet të mbëlsirë, angazhohemi të gjithë. Që unë e Flori jemi në dispozicionin tëndë. Tëndë për raje, për shtrydhje, për... Shumë mirë, jam shumë e lutur që kam dy asistentë ka qëtë mirë. Edhe ne jemi shumë lumtur që të kemi sot në studio. Nisim nga puna. Po, atëherë do marim biskotat për t'i grirë? Po, në rregull. Kur thua do marim biskotat, pra do që të dhja punë, e kuptoj. Sa biskotat, duhen shumë? Gjysma të tërë që janë aty. Fiks, gjysma nga përzjedhur. Do të tërmojmë biskotat. Një procedur. Edhe ndërko duhet të shkrim gjalpin. Po, kjo është specialiteti im, mos u shqetëso fare për gjalpin. Biskotat, ne mund t'i kalojmë në grirje edhe me mikser, me grirës, por mund t'i bëjmë edhe ashtu si që mësuar tradicionalisht në shtëpi tona, duke i vendosur në tryezë dhe sipër me rullin ose me shishet e qelqit. Apo ja? Më përpara, kështu i bëhet e mami? Sa e kemi thyrë ne në këtu biskota njëzë, marrë me në të shishet e qumshit më dhaja? Ose afërsisht si ato që kemi atë qumshit e kosi? Janë shumë moderne se janë me kështu, tashmë me figura. Po, qefi madhë ishte kur thyënim biskota, atëre i shtronim aty në tavolin. Dhe bënim salam qokolatë. Këte nuk e mbajmë më mirë se që bënim, po. Duhet shumë gjak. Dhe më thënë, këtu kemi diku tek 30-20 gram, më po më shumë? Jo, duhet pak më shumë, dhe më thënë, është 200 gram biskota dhe 100 gram gjallë. A, kuptova. Por ti e bënë me sy, sigurisht, se në nuk e matëm, me gjitha të... Ke arritu në atë pik të perfekcionizmi të resetës, sa që me sy qdo gjithë. Në fakt nga që e bëra para një dy ditësh, pra ndaj e mbaj mund, për që zakonisht dhe përdor peshore. Nuk është cheesecake-u është të pika e dhe me fort. Nëse doni peshore, ne kemi pjesë të tryezë sot. Nuk e ti. Nuk e ti. Nuk e ti. Vetëm një si kam provuar më të thonë. Ata, vetëm ata më të thonë që i provojnë resetat dhe tua. Të ndodhë të gatua shpesh dhe më të bëshë mbëlsira shpesh? Më ndodhë të gatuaj, po zakonisht kur jam shumë inspiruar për të gatuar, nuk e kam të përditë për time në fakt. E ke këtë inspirimin zakonisht, apo kur je i qetë? Zakonisht fundjava. Sot për shëmbull, besoj që je... Po, sot për shëmbull jam inspiruar, ose kur kam një person që me vërtej ka qef në bisirat e mja, inspiruar për të gatuar. Pra për gjitha persona që i kanë qef që ti gatuaj Roana dhe i kanë qef në bisirat e saj, inspirojë një pra. Siloni mirë. A njëza, si po shkon me thyrën e biskotave? Do ndim? Po i bëjë kështu në mënyrë artizanale. A, do ndim? Po. Hajde të ndimojnë pak. Tani, baza është gjithmonë biskota, apo jo?
Po, për biskota? Të tre cheesecake-ët baza është e njëjtë. Biskota. Ndërkohë që ne a mund ta bëjmë cheesecake-un duke qenë se ju e njihni shumë mirë atë, mund ta bëjmë me një kek të thjeshtë, pjesën e fortë apo shtratin në të cilin qëndron masa kremoze me lloje të djathtit. Atëherë po bëjmë një kek të thjeshtë ose përbërja origjinale, përbërja origjinale cheesecake-ut është biskota edhe kremi sipër. Zakonisht ndryshon vetëm kremi sipër që ka disa lloje cheesecake-ësh, biskota është e njëjtë. Biskota është një thjesht biskota të formuara me pak gjalp, ë? Po. Por ne mund të realizojmë edhe një biskot vet të tipit të modernet me tërshëmër, me miell integral. Po, mund të bëjmë dhe biskota që mund të bëjmë vetë, po që thjesht kërkon pak më shumë kohë, duke qenë se duhet të bësh brumin e biskotave, ti pjekësh. Bukur. Tani, gjalpin e kemi shkrirë, duhet të kujtojmë që nuk duhet të vloj, ë? Si po shkoj rana, po të pëlqen? Ti ke bërë shumë mirë Flori, të lumshin duar. Je gjithmonë. Po, shumë mirë. Ti s'po shërmosh edhe pak. Kam lënë sa copa të ndaja. Edhe pak. Ua, faleminderit. Se po m'pëlqen. Faleminderit që na vurëm punë. Rana, ti që bën jetën tënde të përditshme? Për çfarë ke studiuar dhe... Atëherë unë studioj për dizajn. Aha, bukur. Ani besoj që dekori i pjatave tona do t'jetë shumë i bukur sot, i cheesecake-ut. Po, besoj. Mirë, besoj që për afërsisht i kemi gati pjesën e biskotës, se cilën do e kalojmë me gjalpin dhe më pas da kalojmë në furt. Apo do të kalojmë të gjithë cheesecake-un në furt? Jo, të gjithë cheesecake-un do kalojmë në furt, pas taj. Në morën, në sysh në morën. Prit Flori? Më ra pak biskot poshtë. Atëherë, ku do ta hedhim ne biskotën? E hedhim këtu? Nuk ka gjë, biskotën mund ta hedhim direkt këtu. Te tigani? Te gjalpi. Bravo, Flori, se ashtu si që ke te gjalpi. Jam gati, jam gati. Na mjafton, apo ndoshta duhet të grim sërish biskotë, shumë bukur. Bal, bal, bal. Dhe ky është cheesecake-u që do të kaloj në furë. Kemi bërë shtratin. Kjo është biskota me gjalp, kaq. Sa të shkon kuzhina? Mirë. Po ndihesh mirë tani në studion tonë? Po ndihem shumë mirë. Do ishte më mirë sikur mos të gatuaje, për shembull ti ishe e ftuar për të folur për dizajnin, po tani më Jo, do ishte më mirë sikur ta haja në fakt, se ndoshta ky është arsyeja që unë kam filluar të gatuaj, se më pëlqen shumë me disa cheesecake të tjerë, të cilët i kemi bler. Po, mirë do ishte. Dhe do të na japësh. Mendova se do të thoshe jo, wow. Jo. Unë ha vetëm cheesecake-un që bëj vet, ë. Edhe do na japësh pëlqimin tënd, ë. Nga pamja duken mirë këto cheesecake-ët që kemi në tryezë. Të shohim tani nga shia, mund të na e përshkruar shia. Do m'japësh pak biskotë, të lutem? Pa tjetër. Po më kërkon shumë gjëra në të njëjtën kohë, më bëre konfuz. Më pëlqen shumë, që se sillesh mirë mund të të marrë asistentin tjetër. Ua, pa tjetër. Unë gjithmonë sille mirë. Prap? Po. Hidja i vetë qëta. Është shumë e këndshme në kuzhinë. Tani kemi cheesecake me fruta pylli. Është të përqendruar. Po. Do ta provosh cheesecake-un që kemi në studio? Po, patjetër. Me ha, një zamëshat ja servirim tani. Zgjit, do të provosh këtë? Thjesht edhe na jep po. Ja. Na jep përshkrimin tonë. Ah, tani shiko. Ajo që shoh, duke qenë se me si po. E po. E, nga që kemi lënë shumë në frigorifer. Ka diçka. Thuaj të vërtetën, në troq. Inshallah po i pëlqen, inshallah po i pëlqen. Ti është njohse shumë e mirë ëmbëlsirave. S'bën. Ka diçka që nuk shkon. Biskota? Kremi? Ka shumë pana? Inshallah po i pëlqen. Fiks, ka shumë pana. Ka shumë pana. Mirë pra, e mbyllim, a ti e ku e kemi blerën e mos e blinë ju se pas ka shumë pana. A njëza, këtë e ke bërti në shtëpia, apo e kemi blerë, është i gatshëm? Kë, është i blerë, është i blerë. Gatshëm, gatshëm. Shpresojmë që ky jotit të mos ketë kaq shumë pana dhe të dalë shumë herë më e mirë. Për shembull, dallon cheesecake-un që kam bërë unë. Po, ai dallon ai joti sepse e ke rënduar dorën me frutat e pyllit. Kjo është biskota që shtrohet. Kjo është për masën që do kalojmë në grirje dhe në sipërfaqe. Çfarë të duhet? Vezën do ta hedhim të plot apo të bardhë me vete, të verdhë me vete? Jo, të dyja vezët i hedhim të plota. Dhe dy raj me sheqerin. Shumë bukur, që të nisun nga puna për të ndihmuar, duke qenë se minutat
Luturojnë. Atëherë dy vezë. Proces shumë interesant kjo është typjes të biskotës. Pra me biskota, po bëjmë një biskot tjetër. Biskota duhet të ngjeshet shumë mirë që mos të shkëputet pasaj nga kremi kur të hapët. Dhe për sa minuta duhet qëndroj kjo në fur, Roana? Për 30 minuta në 170 grad. Për 30 minuta në 170 grad. Pra ne do të vendosim tashmë në fur dhe do të nëzirim në pjesën e 2 ndoshta ose të 3 emisionit kur tjetë pjekur dhe do të bëjmë edhe montimin përfundimtar. Tani. Tu që qëndroni me ne. Pasi shtrojmë biskotën, në tas hedhim 2 vezë dhe 75 gram sheqer. Kur bëhet fjalë për ëmbëlsirat, ne duhet jemi strikt përsa i përket masave. Si në rastin e kësaj recepte. Në Rana, ka si të ndek. Po. Me masat jam mirë. Është të okej kjo Rana për të vendosur në fund? Po, pasi ti hedhim kremin, si për. Sa mënyrë e bukur të të thënë që jo të ndi. Pasi të rajmë të ndezën. Jo, kujdes. Pasi pak i madhë. Kujdes të do të dalin. Mos. Jo me këtë. Ska që. Wow, ka mënyrën e vetë të bërjes rajës e vezës me shëqerin. Shiko si e bërë si akullore me leshë, ke para sushë ato që më lidhen kështu rrëtë asaj? Si flokë shtrige. Po, flokë shëqeri quen ato? Flokë shëqeri, flokë shtrige i themine. Sepse në qëfë se veza rifet mirë, jep masën e duhur edhe fryrën e duhur kekut. Në mësoave një mënyrën shumë të bukur për të rrëtë. Vezën me shëqerit. Përveç këti mikserit, mos është mirë me rrafë dhe me tela, po është për procedurë shumë e gjatë? Po, për ty që ke muskuj ndoshta, po, edhe më të arike me tela, po, unë nuk e bëjda. Jo, si shumë përta. Se mund të ketë dhe ambisa për shumë që ushtroje në shpje dhe duan të akenë si një tjetë të shtërit. Bravo. Pastaj, hedhim ingredientet e tjerë me ta. Hedhim përbërësit e tjerë. Bukur. Ta një kam përshtypjen që këtu keni nevoj për ndihmën time, apo ja? Dhe panën e ëmbël. Na tha Roana që pana e ëmbël përdoret, por në sasi më të vogla. E cila më përzihet tani me 2 vezë dhe 75 gram sheqer. Më pas, ne do të hedhim edhe shumë pak pana, rreth 100 gram. Ti, nuk është pak 100 gram. Të duhet një rase më e madhe? Jo, mendoj se është mirë, po apo e bëj mirë, apo e? Ja, tani. Nuk prishje për asë mirë. Flori dita ra shumë mirë atë. Ja, shiko pak. Po kjo është një mënyrë që Flori të të provokoj. Po. Kjo është me e mirë. Tani me ndë që duhet a kësha vesha të përparë, si në fakt që më fruat pak më përparë. E, duhet a kësha vendosur. Gjithë si nëse do, më kam përparë se në time të këtë sirtari. Eshtë kjo është a e përparë se me e mirë që kemi ne, ja kemi lëna njëzës. Eshtë përveç të është firmato, është dhe nga këtë zezat, që të nëzirë elegant. Falim ndërë. Ja. Kemi dhe të bukur. Ta një për të thyrë të të zezën, unë e bëjë kështu. Me që ti je për dizajn, ta një e mendimin të në. A shkone jo? Ja. Të pëlqen? Po, kjo më pëlqen. Shtem 5 gram. Do t'i shtem panën, është 100 gram pana që përmban kjo recet. Është tjesht veza. E rahur me shëqer, janë 2 vezë, 75 gram shëqer, kemi hedhur... Më thënë nga 100 gram pana ti vendosë t'i edhe shë t'jesh 2 lukët, apo të t'ja vendosë shumë vërë? 100 gram... Sepse nuk ishte 100 gram pana. Ishte 10 gram? Ishte 12 gram. A, 12 gram, në regullë atërë.
Nga që ne flasim me të reja na është bërë vesë kjo puna. Kur shohim numra i shtojmë nga 1-0 nga fund. Dhe miellin. Dhe miell. Dhe miell që është. Më pëlqen ideja e miellit. Miellin e hedhim në këtë rast pasi cheesecake-u që ne do të realizojmë do të kaloj në furrë. Edhe në furrë bëhet shumë i mirë. Është njësoj si djathi nëse e pjekim në furrë. Me erzat, apo me pak domate, me spec, shkon shumë në furrë djathi. Edhe në këtë formë shkon shumë gjithashtu. E dije që cheesecake-u për shembull është aq popullor në Amerikë, sa që ka dhe ditë festash. Domethënë 6 marsi, unë kam shënuar këtu, është dita nacionale e cheesecake-ut me çokoladë të bardhë. 23 prilli është i cheesecake-ut me qershi, 26 maj është i aty me fruta pylli, dhe 21 tetori është aty me kungull. Ne asnjë kemi nga këtu. Edhe një festë tjetër është ajo, kush bën cheesecake-un më të madh. Po, edhe ajo, pastaj është për përfyerje rekordesh. Cheesecake me kilometra, përfyerje rekordesh. Ne s'kemi asnjë festë për cheesecake-un. Ne mirë kemi për ashurën. Po tama. Sa bukur. Po sa të shkon kuzhina, Mojrana. Ne shpresojmë të të kemi sërish të studion ton, se i bën aq bukur këto ëmbëlsira, të kam mësuar mami më mirë nuk ka ku të shkoj. Do të ftojmë për ditën e ashurës, ditën e ashurës? Jo. E pa e humbe shancin për të përtarur prapë. Unë këtë ditë për ashurën. Vajzë pasi qire e ti dhe nuk ti të bësh ashurën, po ashurën e jemi rritur mëj, me atë. Sepse mami në fakt nuk është se i ka shumë qefë për mbëlsira tradicionale. Është më moderne, ja. Unë arritë të anjo mami dhe ishte shumë moderne. Dhe kjo është pjegon arsujen sepse nuk ti të bësh ashurën. Madje, për vitin e ri, unë blej gjithmonë baklava, sepse mami nuk e bën. E kupton, një shti pasi qirë, mos bëjtë të baklava, juve jo kam parë. Bukur. E vendosim në furë. Thjeshtë nga duhen është të pitë të kemi këto loj formash? Po, për të bërë cheesecake-un, e mira është që tjetë rethi edhe disku. Nuk mund të bësh në një taftë të thjeshtë? Jo, nuk mund të bësh në një taftë të thjeshtë. Sepse pasi kjo do piqet, rethi do hiqet dhe do ngeli forma e cheesecake-un dhe nuk mund të bësh me një taftë të thjeshtë. Bukur. Mirë, e vendosim në furë, furën sigurisht që e kemi ndezur më përpara. Në 170 gradë dhe Flori me Roanën po e vendosin për ta pjekur. Sa minuta? Të qëllojmë. 30 minuta. 30 minuta, mirë. Ndërkohë që ne do të pjekim cheesecake-un e parë dhe do të servirim pak më vonë, pasi do të realizojmë edhe dy recetat të tjera cheesecake-u, ndjekim Jurida Bashën, e cila do të na tregoj përsa i përket vlerave ushqyese që ka cheesecake-u, sa duhet të hamë e të gjitha këto të tjerat. Ndiqini. Përshëndetje të gjithëve, sot po flasim për cheesecake-in dhe për të njohur më shumë për vlerat e saj, ne këtu kemi zonjën Irida Basha, nutricioniste, e cila do të na flasë pak më shumë për vlerat ushqyese të cheesecake-it. Faleminderit, përshëndetje. Cheesecake-u në fakt është futet e këmbëlsira dhe kërësisht kemi të gjuar që me mbëlsirat largë, sa më pak, e gjithë më ratë, po cheesecake-u bëm përjashtimin e mirë. Cheesecake-u është një ndër mbëlsirat të cilat rekomandohet, si dëmos të personat që janë kanë për të shtuar në peshë, futet zakonisht tek dietat që janë me 2000 kalori, sepse ka vlera të mira ushqyese dhe vitaminoze, që do të thotë, duke qenë që është një ëmbëlsirë e përbërë nga disa shtresa, kryesisht me bazën e djathit mascarpone, por jo vetëm, edhe të djathit thjesht, kremit djathit, zakonisht në pjesën tjetër kemi biskotat, të cilat ne kemi në dorë vetë për të zgjedhur për të qenë biskota integral dhe për ta patur më pak kalorike dhe më shumë çëndë për t'i shtuar atyre dhe fibre gjitha më ratë. Nëse përdorim pastaj thjesht në formën e i keku, mi qënëse dhe emri ka cheesecake, mbi shtresën e djathit, duhet kemi parasysh që të përdorim sa më shumë tjetë mundur miellin integral. I më shumë këti fakti, sepse gjithmonë e më tepër shohim njerës të cilët janë të drejtuar ose të kanë tendencë për të konsumuar gjëra që kanë shumë kalori, pa e kuptuar që nuk është thjeshtja që ne po marim pesh. Ideja është që duhet të eliminojmë dhe të minimizojmë gjithçka që sjellë shëndeti, duke filluar nga jo vetëm bipesh, por obezitet dhe gjithë pasojë që e sjellë, sëmundit kardiovaskolare, probleme me tiroiden, që është një ndër organet kyçe të metabolizmit të njeriu. Kështu që duhet patur parasysh të konsumojmë, por të mos vetë shkatërohemi. Dhe prandaj them që cheesecake-u është një ndër ëmbëlsirat që të lë dorë të lirë, që ti të mund të konsumosh diçka të shijshme, se
detyrimisht jo vetëm gjëra që na adopsojnë, por edhe gjëra që na japin shije mirë dhe të të marrin pak kalori. Siç thashme, në raste të tjera kur cheesecake-u përbëhet nga më shumë se dy shtresa, shtresa e sipër me që është me kremin e frutave, atëherë vlera është më e shtuar pozitive, që do të thotë varet nga frutat që kemi marrë, po kryesisht përdoret qershia, frutat e pyllit, pra luleshtrydhe, manaferra, gjithë më radh. Dim shumë që këta janë të pasur me flavonide, me vitamina B12, kështu që unë e rekomandoj shumë më shumë nga çdo lloj frute tjetër që mbi cheesecake-un të vendoset pikërisht kjo ëmbëlsirë e frutave. Irina, cilat mosha mund ta konsumojnë, domethënë cheesecake-in? Ka një moshë të caktuar, për shembull fëmijët mund ta konsumojnë, sa duhet ta konsumojnë gjatë ditës? Duhet patur parasysh në fakt që cheesecake për 100 gram porcion që ka përmban rreth 313 kalori, që do të thotë është një vakt i rëndë për një fëmijë. Edhe e mira është që fëmijët ta konsumojnë sa më pak, ose nëse konsumohet cheesecake-u, të eliminohet ushqimi i vaktit. Pra më mirë të merret pasaj një lëng frutash, edhe të kompensohet ai vakt, sesa të vazhdosh të hash diçka tjetër që është planifikuar për vaktin, për shembull në shtëpi. Kurse të rriturit është mirë ta konsumojnë në mëngjes, duke qenë se është i pasur me vitaminën A për shkak të kremit të djathtë, me vitaminën D edhe K, sigurisht edhe kalcium që është shumë i mirë për shëndetin e dhëmbëve, duke qenë që djathti është një produkt i qumshtit, detyrimisht i ka këto vlera, është e mira që të konsumohet në mëngjes, jo vetëm për hir të kremit të djathtit, por edhe për pjesën mbishtresën e djathtit që është biskotat integrale nëse ne i marrim në formën e plurave apo mirë të integrash në formën e kekut, sepse dim shumë mirë që këto produkte përmbajnë fibra dhe proteina dhe detyrimisht që na japin energjinë e nevojshme. Përmban sasi të larta yndyrash, por janë ndër ato yndyra të cilat stimulojnë përthithjen e vitaminës D në trup. Kështu që e mira është që ta konsumojmë, por sigurisht pa e tepruar. Një i rritur e ka të mjaftueshme një porcion prej 100 gramësh për të ngopur, të themi, atë vakt, por edhe për të marrë sasinë e duhur të kalorive. Sepse detyrimisht në mëngjes duhet të kemi sa më shumë energji për të përballuar gjatë gjithë ditës. Ose mund ta konsumojmë në rastin e një mesvakti të orës 10, kur ne nuk kemi patur mjaftueshëm kohë në mëngjes që të konsumojmë atë që duhet realisht të konsumojmë në mëngjes, e mirë është të mos largohemi prej saj dhe rreth orës 10 mund ta konsumojmë. Të konsumohet pastaj edhe një çaj jeshil, duke qenë që na duhet për të balancuar pak kalorinë të rrat, duke dim që i ka pak kalorinë. Rida, cheesecake-u ka një emër shqip? Se jemi mësuar dhe më të vetëm e këtajme. Nëse do të akthemi në kështu fjalë për fjalë, nuk është se ka, sepse këto janë terma dhe, po themi, ushime të uazuara, dhe të rrimisht dim bashkë me emrin, edhe nuk dim të kemi, kremi djathi, kek djathi, reçel me... Zakonisht janë shije të çuditshme këto, sepse në Shqipëri nuk është se kanë qenë të kultivuara të përzierjet e shijeve, dhe madje ka qenë tabu fillim të provoj kripën me të ëmblën, por në fakt është një kombinim jo vetëm i shishëm, por dhe i shëndetshëm. Kështu që prandaj nuk është gjë ndoshta një emër në Shqipëri. Shqiptarët janë konsumues të rregullt të cheesecake-ut? Ka filluar të jenë. Ka filluar të jenë. Në fillim u fillua të ishte si një mod, doli cheesecake-u për të parë prej Anglisë, mos gaboj, edhe Francës, sepse këto i kanë qef shijet e kombinuara dhe ishte më tepër ajo tendenca për të thënë që provojnë cheesecake. Kurse tani është kuptuar vërtet vlera që ka edhe arsye pse duhet konsumuar në një moment caktuar. Po nuk është gabim ta konsumojmë, sepse e dim shumë mirë që me që jemi në këtë kuadër. Për shembull, një porcion baklava është shumë e rëndë, nëse ne do ta konsideronim ose do ta krahasonim me një cheesecake. Kështu që cheesecake-u është ka tolerancat e veta. Prandaj thash jo, kemi fjalë të mira për cheesecake-un. Cheesecake-u nëse e kemi në shtëpi dhe nuk e konsumojmë dot, sa mund të arruajmë në frigorifer? Është delikat, sepse përveç kremit të djathit që ka problematikat e veta, po themi, ose specifikat e veta për ta ruajtur mirë. Sigurisht, nëse ne do të zgjedhim ta bëjmë me kek, pjesën e sipërme, sigurisht për bërë kekun duhet veza. Dhe ka raste që sidomos në temperatura të larta, veza nuk është se ka rezistencë të madhe. Dhe përpos këtij fakti, dim shumë mirë që shumica e cheesecake-eve bëhen të ngrirë, domethënë gjithçka përgatitet dhe e ngrin. Jo gjithmonë bën me pjekje. Po i humbet vlerat pasi të ngrihet ajo apo? Jo, nuk i humbet vlerat. Thjesht ti duhet të jesh më i kujdesshëm për ta konsumuar, pra të mos lësh për vaktin më pas apo për të nesërmen, sepse duke qenë që gjithçka nuk është e gatuar, ka tendencën më shpejt që të dekompozohet apo të prishet, të themi. Kurse në rastin e pjekjes, një kek mund ta konsumojmë deri në 2 ditë nëse ti e ruan në kushte të mira frigoriferike. Na thuaj pak me cilat produkte tjera mund ta kombinojmë cheesecake-un më së miri.
Apo ta shoqërojmë? Ta shoqërojmë. Cheesecake-u shoqërohet mirë me çajrat, kryesisht me çajin jeshil për të thash dhe njërën përpara për ta reduktuar ose për ta kompensuar pak të blerën kalorike që marrim, kryesisht me një lëngë frutash, sepse i shtojmë edhe vitaminën C nëse marrim një lëngë portokalli për shkak se jemi në stinën e agrumeve. Kështu që gjithçka që i shton, po të mjafton të jetë çaj edhe lëngë frutash, i shton dhe vlerat, jo vetëm që ndihmon në shëndet. Ose dikush që është adhurues i mirë kafes, një filxhan kafe, pa sheqer gjithmonë. Atëherë Rida, dhe një sugjerim të fundit për teleshikuesit tan për cheesecake-un, kur duhet të konsumojmë? Po, cheesecake-u duke qenë që është shumë i shëndetshëm, detyrimisht mund ta marrim në mëngjes, sikundër thash, shoqëruar me lëng frutash ose kafe, sepse ka shumë njerëz që nuk mundë dot që në mëngjes të vazhdojnë ditën pa kafe. Kështu që është e tolerueshme që të konsumohet kafe me cheesecake, çaj me cheesecake, një lëng frutash me cheesecake. Është një vakt i mirë. Nëse nuk mundemi dot ta konsumojmë në mëngjes, nëse mëngjesi nuk i ka marr kalori të duhura për të filluar ditën, mund ta konsumojmë në vakt mes vaktin e parë që është rreth orës 10. Hirida, shumë faleminderit për këto informacione që na dha për cheesecake-un. Faleminderit ju për këtë bisedë të ëmbël. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.